Një përqafim mund t'i thuaj kockat, djali me sëmundjen më të rrallë në botë. Një 7 vjeçar është quajtur fëmia 1 në 1 miliard, sepse vuan nga një gjendje kaq e rrallë, sa që vetëm 7 vet në botë janë diagnostikuar me të. Aiden ka kocka aq të brishta, sa vetëm me një përqafim mund t'i thyen. Ai mendohet të jetë i vetmi person në botë që tani vuan nga kjo pjesë e veçantë e sëmundjes. Ne i quajmë sëmundjen e tij sindromën Aiden, sepse për aq sa mund të themi se ai është i vetmi person i gjallë në botë me këtë sëmundje, ka thënë nëna e tij Sasha. Është një mrekulli që ai është gjallë dhe ne trajtojmë çdo ditë si një bekim, thot Sasha, e cila hoqi dorë nga puna për të kujdesur për të voglin e saj. Ai peshon vetëm 12 kg dhe është 85 cm i gjatë. Dhe pavarësisht se është 7 vjeç, i ngjan një fëmijë 18 muajsh dhe ka një zhvillim të vonshëm.